Prej javës priste që vajza të ringjallej, zbardhe dëshmia trunditse vëllezërve të gruas që u vet fliua me të bijën, na thoshte se mbesa po fle. Vëllezërit e 56 vjeçares, Zhaneta Josifi e cila u gjete pa jetë, bashkë me vajzën e saj, kanë thënë për mediat se përgjatë këtyre kohëve kanë shkuar disa herë tek shtëpia e motrës së tyre, por nuk e kanë takuar mbesën e tyre. Lidhur me këtë fakt, motra e tyre është justifikuar duke thënë se ajo ndodhet në dhomën tjetër ose është duke fjetur. Dyshohet se vajza Anisa Josifi, 30 vjeç, mund të ketë ndruar jetë disa javë më parë pasi trupi i saj është dekompozuar, ndërsa e motra e saj është dërguar në spital në gjendje të rëndë për jetën. Dyshohet se ato të treja ishin pjesë e dëshmitarëve të Jehovajtë.